Presidenti Joe Biden sugjeron se trupat amerikane mund të qëndrojnë në Afganistan për teja fatit të 31 gushtit për të mundësuar evakuimin e të gjithë shtetasve amerikan, por në intervistën e dhënë për ABC News, kreu i shtëpisë së bardhë heziton të marrë përsipër të njëjtin angazhim për evakuimin e aleatëve afgan. Biden kishte thënë më herët se të gjitha forcat do të largoheshin në fund të muajit, por rreth 15,000 qytetarë amerikan mbeten ende atje. Amerikanët duhet të kuptojnë se trupat mund të qëndrojnë edhe pas 31 gushtit. Ne do të përpiqemi të mbyllim gjithçka para 31 gushtit. Po nëse jo, trupat do të qëndrojnë? Nëse do të mbeten qytetarë amerikan, ne do të qëndrojmë derisa t'i kthejmë të gjithë. Presidenti amerikan mbështeti mënyrën se si administrata e tij po menaxhonte të tërheqjen e trupave nga Afganistani dhe tha se trazirat e tij ishin të pashmangshme. Ideja se ka një mënyrë për të dalë prej andej pa kaos, nuk e di si mund të konkretizohej. Sekretari i Mbrojtjes Lloyd Austin tha më herët se ushtria amerikane nuk ka forca dhe fuqi luftarake ajrore në Afganistan për të zgjeruar misionin e saj aktual për te sigurimit të aeroportit të Kabulit, për grumbullimin e amerikanëve dhe afganëve në rrezik diku tjetër në kryeqytet dhe për t'i shoqëruar ata drejt aeroportit.